lekë shalqiri. Me këtë çmim që është sot, keni interes ju si fermer? Kaq. Se ça interesi? 650 lekë është fidani. Pa shërbime të gjitha. S'le, asnjë kokërr leku, del me humbje me 100 lekë. Po, Divjaka ka shumë pika grumbullimi, nuk e... Po, po grumbullojnë edhe, po, ça të bëjnë dhe ata? Grumbullojnë ditë, rri tre ditë bllokuar. Sa ditë keni këtu në treg dhe të E treta sot me këte. Kjo po vije mas dite, ja. Sot kam shit një 20 kuintal, kam dhe një 70 kuintal. Po prodhimi tjetër që është parcela, po... Ata do ta hanë vetë? E dogji dielli, sa merr njeri? Sa merr? Ça t'i bëjmë? Kjo është bujqësia jonë. Jemi musliman. Faleminderit. Ditën e tretë e dalë tuari. Ditën e tretë, edhe ja shalqiri lartë është. Çmimi shumë mirë fare, ku të shkoj me, me 100 lekë, me 90 lekë, me, me 80 lekë. Po si do me prodhu? Po si do me prodhu, do ta kap shalqirin dhe ta hedh kanal. Ça të bëj? Ça të bëj, dhe të shkoj të ngarkoj tjetrin. Po, pse i dhej tjetri qu? Ka me me. Mbill kot, rro kot si për tokën. Ça themi me? Faleminderit. I the gjithë. Sot po shkon te 100 lekëshe, 12 lekë. Me këtë çmim, a keni interes ju si fermer? Po ça interesi ne nuk gjejmë lek tona me këto. Ka vajt zero fare. Po s'ka as treg një, s'ka as tërheqje. Mirë, 12 lek. Po nuk ka tërheqje, nuk shumë problem. Po për mendimin tuaj pse është bllokuar po bën kaq ditë tregu këtu? Ka në pikat e grumbullimit nuk marrin me? E, pika këtu është nuk po merr. Të gjitha po gjitha. Të gjithë pikat po marrin nga pak, jo se po marrin shumë. S'ka, ka vajt zero. Hajde, lodhët. Mesatarja ikën qysh tek i 15 dhe deri ke 100 Shalqiri i mirë. Pastaj të varet dhe simas mallit, varet mas robit. Me këtë çmim ju si fermer, keni interes se shohim që ka shumë mall. S'kemi interes fare, po ça të bëjmë, ba. Nuk kemi interes. Po, e keqja. Ku të përplasësh? Këtu, ky ka ngelur hallkë e fundit. Kaq. Dilni vetë në treg sepse nuk vijnë këtu apo marrin. Kush vjen në bllok në parcelë po jo, po edhe këtu. Edhe këtu. Nuk... Sa ditë keni që dilni këtu dhe nuk e shisni? Ja, unë për vete kam ditën e dytë, sot s'e kam shitur, kam atë mallin atë përballë. S'e kam shitur. E majta 120, s'erdhi njeri, ngeli. Sot e them 100 prapë, s'vjen njeri. Kështu që jemi të maruar, me thënë të drejtën. Mos i bëjmë qejf vetes. Jemi të maruar. A, unë nuk bë, po në po të bëjmë llogari, luajmë në mend, më mirë, s'bëjmë llogari, po puno, shit sa shit, haj kore buka, kaq. Po bëhet e sa bujqësia burrë me llogari. Me llogari, me, me borxh, i bëjmë me borxh, marr borxh tek firmat edhe e laj kush e prodhimin. Ça të bëjmë, edhe ata shyqyr që na ndihmojnë, se ndryshe s'kem ça. Lutem.